dashur qytetar, i dashur i qift, i dashur a kumbareshe. Na qoft me fat. Që ka qa? Se, ka qa? Jo, fenomenal, jo, shumë mirë, unë menova që prezentove ti një fjalim, thash mos ki me folë për dashnije, për fëmije, për miqësie, sa në të vëqë, na qoftë me fatë, birë në ekstë. Êshtë mjeshtri. Qarë që po thotë që? Po thotë që fjalimi ka ti për i mirë, emocionus, edhe tha që ja ke qurën që. Unë e kësa, ja? Po. Pak. E, dhe vengi, e, shre, sa mirë. Hej, që ta shqomë, shkojmë në përshpia tonë, hajde. Hajde, për të mirë. Hajde, mas jetik, hajde. Kumar, ej, të nga tjeta, kumar. Të përshëndes shumë, falinderit shumë për fjalimin emocionus. Falinderit juve, ju fshishma la sa ma shpet me një djallë në akzon. Falinderit shumë. Hajde. Fantastik, joj puna e. Do me thonë, vesh problemi, thash për një unë që, asë për më në shme fjallë, për unë e ku marrë me simbin, ti ku marrësht, po... Ajtë se e pësë besimi, kur dhja në nesër, e pësë që ku jemi me relacione, bashkë. Kështu, zuarë.